në qeverisën e tyre të tretë, ku e kanë arsimin falas. Sepse këto tekste të përdorura, të zhgarravitura, në gjendje të një dëmtimi të plot, nuk janë tekste falas. Propaganda për një arsim falas me libra të shkatëruar, kjo është i propagandë bajate, së cilës po i vjen fundi. Pyetja e fundit që kam për Zotin Rama, me qënë se është në qeverisën e ti të tretë, dhe thot, kjo është Shqipëria që duam, jo Zotin Rama, kjo nuk është arsimi që unë dua për fëmin tim, t'i japim fund kësaj propagande bajate, sepse arsimi nuk është falas, por shumë prindër sot ju dhëm koka nga çmimet e larta dhe nga kjo lloj shfaqje bajate.